të tjera zhvillime. Mirë, lëm pas për momentin zhvillimet politike. Ka një situatë, në fakt, prej ditësh në vendin tonë, përsa i përket situatës së virozave. Është grip, është COVID, çfarë është? Ka temperatura mbi 39 dhe pothuajse ne kemi raportuar nga të gjitha qendrat shëndetësore, si në kryeqytet, ashtu edhe në pra në rrethe. Dje kemi pasur një raportim edhe të Mimoza Sinanit, kolegët ton në Berat, ku edhe atje në fakt ka pasur, për hir të së vërtetës, ka pasur në Berat pothuajse një fluks mjaft madh. Për të marrë më shumë detaje kemi një prej mjekëve të njohur, Pëllum Piperon. Përshëndetje, doktor. Përshëndetje. Faleminderit për kohën. Kemi një mbi popullim të spitaleve. Çfarë po ndodh? Është një virus që gjithmonë ka prekur të rajonin, por shqetësimi më i madh është për vendin tonë. Praktikisht, neve kemi qarkullimin e dy viruseve kryesor të situatës epidemike në vendin tonë, viruseve të gripit aktual, të cilët janë dy, AH1-shi dhe AH3N2-shi. Të dy janë viruse tashmë të njohur edhe nga mjekësia edhe nga shkenca, por ndërkohë AH1-shi ka qenë përgjegjës për pandeminë e vitit 2009. Dhe krahas tyre edhe qarkullimin e virusit COVID-19, që është një nën variant i Omikronit. Sa po dëgjova nga ju e që më thoni situata në spital, të paktën në spitale, ndoshta urgjencat e spitaleve janë relativisht të ngarkuara, por do të thosha në spitalin ton situata nuk është e ngarkuar, natyrisht numri rasteve me viroza dhe me temperaturë që paraqiten në urgjencën edhe të spitalit ton nga dita në ditë ka pasur një rritje të lehtë, por duhet ju them, të siguroj që aktualisht virusi apo viruset kryesore qarkulluse janë ato të gripit në raport me virusin e COVID-it. Ndërkohë që kemi raste pozitive apo të infektuara nga COVID-19, por kemi shumë pak raste të smurë dhe aq më pak raste të shtruar në spital. Për situatën të pak të në spitalin tonë, dhe ajo që unë ndjek, por dhe ajo që shoh përmes telefonit, sepse kështu është këtu tek neve, do në një çdo rast i smur kërkon një ndihmë të mjekut edhe përmes telefonit, për temperaturat, për kohën, për momentin, unë të ta quaja relativisht të qetë situatën të paktën sa i takon viruseve kryesore qarkulluse, pra të gripit dhe të COVID-19. Doktor, ajo që shqetëson pothuajse qytetarët ose është një debat, le të themi, edhe që lexojnë nëpër media apo edhe opinionet ndryshme edhe të mjekëve dhe të pra doktorëve përkatës. A duhet të përdoret antibiotik kur temperaturat janë 39? Së pari duhet të them, duhet të sjell dy tre konsiderata shumë të rëndësishme për mendimin tim, edhe për kolegët mjek të familjes, edhe për kolegët e tjerë të shëndetit publik, por edhe për qytetarët. Po. Së pari, klinikisht për mjekun është mjaft e vështirë të dalloj nëse një rast që vjen me temperaturë në spital apo i shkon te mjeku i familjes është grip apo është COVID, sepse klinikisht në fazën e parë, në ditët e para të dyja sëmundjet kanë pothuajse të njëjta simptoma, duke evidentuar që te COVID-i përgjithsisht përveç simptomave të zakonshme të gripit ka qenë e manifestuar apo është vështirësia në frymarrje. Por po ju them, klinikisht është mjaft e vështirë të diferencohet. Ndaj duhet edhe ndjekja dinamike edhe ekzaminimet mikrobiologjike, qoftë përmes tamponit të shpejtë, qoftë përmes PCR-it. Së dyti, dua të nënvizoj me forcë. Po kur them me forcë, me shumë forcë. Antibiotikët nuk janë antipiretik, nuk përdoren për të ulur temperaturën, nuk duhet të përdoren pavarësisht temperaturës se një pacienti të paktën 3-4 ditë e para, aq sa është dhe ecuria normale e një gripi, duke marrë në konsiderat që në rast se temperatura vazhdon mbi 3-4 ditë apo mbi 5 ditë, në rast se kemi një ringritje të temperaturës, nëse kemi komplikacione të gripit, atëherë shikohet nëse duhen apo nuk duhen antibiotikët. Nuk duhen përdorur antibiotikët, e rëndom në praktikën e përditshme klinike, ambulatorisht, sepse nuk mjekohen viruset me antibiotik. Komplikacionet e një smundje virale, po, kur janë me natyrë bakterore, apo kur kemi një arsye tjetër të cilën mjeku e konsideron të arsyeshme, mund dhe duhet mjekohen me antibiotik. Por jo gripi. Ndaj, e këshilloj
me fort dhe nëmizoj me fort. Nuk përdore antibiotikët për të mjekuar virusin. Ndërkohë, doktor, shkurtimisht edhe dy pyetje për ta përmbledhur. Në shumë farmaci ne shohim qytetarë cilët i bien shkurt, shkojnë pa recetë dhe kërkojnë antibiotik. A duhet një mesazh për qytetarët, por edhe për farmacistët vet që nuk duhet t'i japin ilaçe pa këshillën e mjekut? Unë besoj fort që farmacistët tashmë janë të ndërgjegjësuar që gripi nuk mjekohet me antibiotik dhe nuk i japin edhe nuk duhet t'i japin antibiotikët. Ndërkohë, do ju lutesha edhe qytetarëve të mos bëjnë presion mbi farmacistët, të mos i bien shkurt, pra do t'i këshilloja të gjithë qytetarët. Në rast të temperatura, qoftë fëmijës, qoftë të rriturve, në kushtet e shtëpisë, është deri në 38 gjysmë. Edhe mund ta menaxhojnë jashtëzakonisht mirë në shtëpi, në kushtet e shtëpisë, duke përdorur lëngje, ujë është në thonjza ilaçi më i mirë për këtë situatë dhe antipiretikët e thjesht me bazë paracetamolin ose ibuprofenin. Pra të mos shqetësojnë. Ma dje do t'ju thosha të gjithë qytetarve, deri në temperaturën 38 gjysëm, të mos përdojnë asim antipiretik, as paracetamolin, as medikamentet me bazë ibuprofenin. Një gotë ujë, apo një litre gjysëm, 2 litre ujë gjatë ditës, është e mjaftueshme për të mbajtur nën kontrol temperaturën. Temperatura e lartë ka dhe të, deri në 38 gjysëm, ka edhe të mirat e saj. Sepse ambienti i gjakut është vetë në thojza, por kjo është e vërtet, vrasës i mikrobeve deri në këtë temperaturë. Nëse ulim temperaturën, i mundësojmë mikrobeve të zhvillohen deri në këtë fazë, pra deri në këtë situatë. Ndaj do t'i këshilloja të mos shqetësohen 2-3 ditë para, nëse personi nuk është fëmijë, apo në qoftë se nuk është një moshuar me sëmundje kronike. Sepse në këto raste natyrisht duhet do e mos të konsultohen me mjekun e familjes për të referuar atje ku duhet. Por të mos shqetësohen nga temperatura 38 gjysëm, ta menaxhojnë kushtet shtëpie, sepse është e mundshme, dhe të mos mbipopullojnë urgjencat e spitaleve, qoftë ato të pediatrisë, qoftë ato të spitaleve tjera, sepse nuk është e nevojshme. Pra ja u them me shumë përgjegjësi dhe me shumë kompetencë, nuk është e nevojshme të nxitohen. Doktor Kjo Pipero, është do të thosha këshilla që mund të jap gjithë qytetarëve dhe kjo është do të thosha edhe këshilla për kolegët e mi mjek apo për kolegët e mi farmacist. Okej, okay, shkurtimisht, ulja e temperaturave, pra ndryshimi i klimës, kemi pasur 2 gradë në orët e parë të mëngjesit deri në 1 grad nga ora 6. Është një faktor që mund të rrisi dhe mund ta zgjasë këtë proces të virozave? Ulja e temperaturave natyrisht i favorizon shtimin e qarkullimit të virozave, qoftë gripit, qoftë Covidit, sepse praktikisht njerëzit qëndrojnë më shumë në ambiente të mbyllura, ka më shumë njerëz, mundësia e kontaktit është më i afërt dhe e mundëson rritjen e transmetueshmërisë së tyre. Ndaj do të këshilloja qytetarët që në këto kushte mundësisht kur nuk është e nevojshme të shmangin qëndrimin për një kohë të gjatë apo pa që nevoja në mjedise të mbyllura, ta ajrosin shtëpinë ose të ku punojnë ose jetojnë sa më shpesh, sepse ajri i pastër dhe drita e diellit janë, do thosha, dy nga alatat më të mirë të bluzave të bardha për të luftuar apo për të parandaluar sëmundjet me natyrë virale, sëmundjet e rrugës respiratore, gjithashtu. Nëse përdorin mjetet e transportit publik, do t'i këshilloja me shumë dashamirësi që mund të vendosin një mask, sepse na mbron edhe për Covidin, edhe për viruset e gripit aktual, të gripit sinor, pra në mjetet e transportit publik apo në mjetet shumë të mbylla, por gjithsesi do të thosha edhe njëherë që në rast se temperaturat ulen edhe më tej, në rast se situash dimri vjen që s'ka ardhur akoma në opinionin tim, mundësia për të pasur më shumë raste të infektuara, qoftë në kushte shtëpie, qoftë në kushte spitale, është më e madhe. Mirë, faleminderit doktor Pipero, punë të mbarë, faleminderit për kohën. Faleminderit juve, ditë të mbarë. Ishim me doktor Pëllum Pipero, në ndërkohë do të shkojmë në një tjetër transmetim të drejt për drejt, ka mbritur sot në Tiranë, kryeministri Malit Zidritan Abazovic në promovimin e librit të ti Kritika Etikës Globale, merë pjesë dhe kryeministri Shqipërisë Edi Rama. Ndje kemi pjesë nga fjala e kreu tekstit.